Në qytetin e Korçës ka nisur mbjellja e luleve pranverore në hapësirat e gjelbra të këtij qyteti. Paralelisht, ndërmarrja e shërbimeve publike është duke u kujdesur edhe për mirëmbajtjen e këtyre lulishteve. Mbjellja e luleve ka nisur nga lulishtja Naim Frashëri dhe do të vijojë në çdo lulishte të qytetit. Përgjegjësi i gjelbërimit në Bashkinë Korçë, Berti Kita, bën me dije se pas punimit dhe plehërimit të lulishteve, ka nisur mbjellja e luleve pranverore dhe brenda dy javëve është parashikuar që të mbillen rreth 50.000 fidanë me lule të shumëllojshme duke nisur nga lulezjarri, petunja, kadife, gaillardia, zinja, godecja e të tjerë. Ky është një proces që kryhet dy herë në vit, thotë ai, pasi dhe në dimër mbillen lule të ndryshme në hapësirat publike, si lule dele, viola, kanamiciri, geume e të tjerë. Mirëmbajtja e hapësirave të gjelbra vlerësohet nga qytetarët, kryesisht nga mosha e tretë, që i frekuenton ato. Parku japonez është një mirëmbajtje e shkëlqyer. Ka ca punëtorë dhe punëtore, çfarë them unë? Ne jemi të kënaqur kudo, po kudo të vesh, jo këtu, po dhe poshtë në shkolla Fehmi Gërmenji që është lulishte e madhe, kënaqet shpirti. Kemi qetësinë, Korça e ka traditë. Edhe unë kam një copë basht atje para shtëpisë, i edukoj niprit dhe mbesat, i mbaj, i mbjell, kam vazo, kam të tërë, nuk ka si lulja. Lulja është jetë. Mirëmbajtja që ka Korça nuk krahasohet. Edhe neve si pensionistë që jemi, kënaqemi, çlodhemi, ndjejmë një kënaqësi të mirë me këtë gjelbërim, me këto lule që kanë mbjellë edhe duhet të mbjellin akoma. Këto hapësira frekuentohen edhe nga fëmijët për t'u argëtuar mes gjelbërimit. Në total gjatë gjithë vitit, ndërmarrja e shërbimeve publike ka mbjellë rreth 1000 fidan lulesh dekorative.